Gjatë takimit të 33 të Komisionit Monetar dhe Financiar pranë Fondit Monetar Ndërkombëtar, mbajtur këtë dështu në Washington, Ministri Italian i Ekonomisë dhe Financave Pier Carlo Padoan ka raportuar në emër të FMN-s për ecurin e ekonomive të Shqipërisë, Italisë, Greqisë, Maltës, Portugalisë dhe San Marinos. Lidhur me ekonominë shqiptare ai deklaroi se ka ruajtur ritme më të larta gjatë gjysmës së dytë të vitit 2015. Ekonomia është rritur, duke pasqyruar një aktivitet më të lartë të investimeve dhe një bilanc në përmirësimin tregtar, ndërkohë që janë përmirësuar më tej treguesit e stabilitetit financiar. Rritja ekonomike ishte 2.6% në vitin e kaluar, duke shënuar për të dytin vit shpejtim të ritmeve të rritjes. Autoritetet shqiptare kanë intensifikuar agjendën e tyre të reformave në mënyrë që të sigurojnë një trajektore e qëndrueshme e rritjes ekonomike. Por pavarësisht rritjes së vazhdueshme, në tregjet e punës dhe të kapitaleve mbizotrojnë ende mundësi të pashfrytzuara, që rezultojnë në papunësi të lartë dhe presione të ulta inflacioniste. Rritja ekonomike pritet për shpejtohet më tej në vitet në vazhdim, bazuar në një kërkesë më të madhe të brendshme, një përmirësim të pritshëm të mjedisit të jashtëm financiar dhe në pasojat e reformave strukturore të ndërmarra në mbështetje të biznesit. Nismat për reforma fiskale synojnë të zgjerohen në bazën e taksueshme, si dhe të nxisin ndërmarrjet e vogla dhe të mesme private. Rreziqet e shpenzimeve që kanë ardhur nga sektori energjetikës janë paksuar më tej dhe nismat për të siguruar harmonizimin e taksave kanë sjellë rezultate pozitive fillestare në uljen e informalitetit në ekonomi. Sistemi bankar është elastik, i mirë kapitalizuar, me likuiditet të lartë dhe me institucione bankare që dalin me fitim. Autoritetet shqiptare do të vazhdojnë të përqendrohen në zbatimin e reformave strukturore gjithpërfshirëse, me synim për të arritur potenciale më të mëdha të rritjes ekonomike dhe një rritje afatgjate të qëndrueshme. Reforma gjyqësore e autoriteteve, që synon një riorganizim të funksionimit të sistemit gjyqësor, është në fazat e fundit të negociatave mes faktorëve kryesor, një reformë kjo e mirëpritur prej FMN-s. Autoritetet shqiptare janë të vendosura të vazhdojnë politikat makroekonomike në përputhje me programin e mbështetur nga FMN dhe në mbështetje të një programi të rritjes së qëndrueshme ekonomike, duke përqendruar përpjekjet e tyre edhe në drejtim të procesit të integrimit evropian.